Muezini thret ezan, Allahu Ekber. Hajde vllazën musliman, namazi na pret. Muezini thret ezan, Allahu Ekber. Hajde motra muslimane, namazi na pret. Janë shembull mirë për një babë e bir, si duhet me kon çdo një musliman. Janë shembull mirë për një babë e bir, si duhet me kon çdo një musliman. Muezini thret ezan.